Unë si pari dëshëroj t'ju qoj në një planet që duket i largët. Kjo është një foto e Marubit. I përket vitit 1906. Është familja Keçi. Janë motrat e familjes Keçi. Këto janë 6 motra dhe djaloshi që është në skaj. Nuk është djalosh, është një nga motrat, sepse ajo familje nuk ishte djalë. Edhe në atë kohë ishte turp i madh, mos kishte djalë, ishte problemi rënd, digniteti familjar. Kështu që njëra nga motrat betohej për të qenë mashkull dhe zëvendëson djalin e shtëpisë, burneshat, keni dëgjuar, për të vishej si burr, pinte duhan, bante pushkë në brez, merrte pjesë në logun e burrave, merrte gjithë atributet e një burri. Unë e dua veçanërisht këtë foto, ashtu siç dua gjithë atë pasurit madhe, jo vetëm shqiptare të fototekës Marubi. Por e dua veçanërisht, sepse kjo foto, për mua si pediatre, ka një ngarkesë suplementare. Është foto që ka gra dhe fëmi. Deri në mallëngjime dua këtë foto. Gjëja që dua ndaj me ju për foton është se sa herë që e shikoj dhe besoj ndodh edhe me ju, më bashkangjiten gjithë shënimet e udhëtimit të shumë studiuzve të kohës që kanë shëtitur shqiptarë dhe konsiderata që kanë lënë. Ndër të tjera, kanë përshkruar dhe në periudhën kur po flasim, një varfëri të madhe Shqipërinë. Por ndërkohë, absolutisht të gjithë, kanë shënuar, kanë konstatuar, atë që konstaton edhe kjo foto jashtë zakonshme. Shumë karakter në staturën e tyre, shumë personalitet, janë shumë individ, janë shumë identitet, me gjithë problematikat që përmbajnë. Pastaj, gjëja tjetër që unë shoh në këtë foto, është qartësisht se si veshja e tyre, më thotë që dy nga gratë kanë breza që quheshin breza plumçi, që janë breza lëkure, janë shumë të rëndë në dorë, që do të thotë janë gra pune, gra që punojnë në derë e jashtë. Kurse ajo tjetra është derë e brënda. Ato gra që kanë atë brezin, janë gra që presin duhur në pyll, ngarkojnë kafshët, punojnë tokën. Kurse gruaja tjetër që kanë ndryshe veshin në brez, është që është në derë e brënda. Tani, do t'ju them diçka, dua t'ju shkëfus pak, për vetëm për pak, dhe t'ju çoj në një planet tjetër, tek fëmia që kanë në krah, po tek fëmia, tek foshnja, që duket sikur e din të gjithë, e njohin të gjithë, unë jam pediatre, që nga, se mbaj mend që kur, që nga kohët e lashta, dhe sinqerisht ju them, ende për mua, dhe jo vetëm për mua, foshnja mbetet një mister. Është një planet i panjohur. Më kujtohet në një sallë si kjo jona sot, vetëm se atje ishin shkencëtar me mjekër, ka ndodhur rreth mesit të shekullit kaluar në Londër. Ishin shkencëtar të mëdhenj, psikanalist, studius, psikiatër, figura të mëdha të shekullit të kohës, me atë mjekrën që vinte deri në brez. Dhe në atë sallë, dhe një djalë i ri në atë kohë që askush nuk e dinte që ishte i famshëm, vetëm ai e dinte vetë që ishte i famshëm. Dhe nga emocioni e fillon fjalimin e tij me një absurd. Ai bën një deklaratë traumatike, por që mbeti në histori si frazë lapidare. Ai tha: "Unë ju deklaroj që foshnja nuk ekziston." Ça donte të thoshte me këtë? Donte të thoshte që foshnja e porsalinduri nuk ekziston pa nënën e tij. Dhe është e vërtetë, foshnja kur mbështillet me një kështu shall si ky, kur e ka këtu, foshnja nuk e di që shalli dhe indi i lëkurës i muskulit që ka këtu nuk janë e njëjta gjë. Do të thonë ndjeshmëria e tij është që janë e njëjta gjë. Për ta ndarë vetveten dhe pastaj për të vajtur deri ke uni është një rrugë shumë e gjatë që unë do kisha shumë qejf t'ia u tregoja, po do rinim një javë. Është një rrugë shumë e gjatë, mjafton t'ju them vetëm kaq. Nëse vini re ose vëzhgojeni nëpër familjet tuaja, fëmijët që tani zhvillohen shpejt, flasin shpejt, ndërtojnë fjali shpejt,
bie në dashuri shpejt. Emocionet e tyre I përshkruajnë me fjalë në një moshë caktuar, të moshës 2 vjeç, tregojnë edhe kur janë të mërzitur dhe të gëzuar, por fjalën unë e thon të fundit. Do të thotë fëmijët ndërtojnë fjali dhe në vend të unë përdorin mua. Kur arrin tek fjala unë dhe kur arrin tek ajo që quhet pjekja e sistemit piramidal, që pjesa mbrapa e trurit, që do të thotë të urinoj, të defekoj në mënyrë të vullnetshme, të hipi 5 shkallë, të zbresi 5 shkallë, pa u mbajtur, dhe të shqiptoj këtë fjallën unë, atëherë thuhet që ky fëmijë ka arritur në një stad pjekurie të personalitetit, që siç e dëgjoni nga fjala persuono, që do të thotë si pas zërit, do me thënë personalitet është aji kur ti ke kryuar zërin tënd, kjo është një fazë që ndodhë në fund të fjallorit të fëmijës. Këtë shpjegim e bëra për të kursyer atë javën që do ju mbaja këtu për të shpjeguar për çfarë është fëmia. Arsyeja që fillova këtu është edhe në të njëjtën kohë arsyeja pse unë jam pediatre dhe arsyeja po të mos isha pediatre nuk do merresha me etnografi. Unë kam kërkuar këto gratë, do doja t'i gjej dhe them që I kam gjetur. Atëherë, e mbani mend nga erdhëm? Erdhëm nga familja Keçi. Të themi në mënyrë abstrakte, po jo dhe aq të gabuar si pas një filozofie, jemi përsërit e një familje keqi. Janë po të njëtat gra. Të themi në breza, janë 3-4 breza, po e dini është kohë shumë e shkurtër. Në konstatimin tim nga në njerë dhe Skënderbeu, duket se kur e ka jetuar në kohën e Gilgameshit, të 4.000 vjetë më parë, është dje, 500 vjetë janë shumë pak, 100 vjetë janë shumë pak. Këtu te kalova të gjithë arsyen pse unë jam aty, jam duke bërë pediatren. Në periudhën kur Shqipëria, mbas viteve 90, në kishte rreth 3 milionë gjysmë banor, rreth 1 milion banor me kompromis po e pranojmë që janë kaq se mund të jenë më shumë u larguan nga vendi, por ama rreth 1 milion të tjerë me kompromis po e pranojmë u shkulën nga shtëpitë e tyre, nga malet, nga pemët që kishin mbjell, nga varret e të parëve të tyre dhe zbritën në periferitë qyteteve. Zbritën të deprivuar, zbritën pa identitet, dhe kryesisht grasit, djem dhe burat ju ikën në emigracion, ca unë bytën, ca u shdukën. Dhe ja ku jemi, me gratë dhe fëmijët e marubit, në një shekull shpërngulje. Shqecimi im për këtë nuk është thjesht social, shqecimi im është pediatrik, sepse a I fëmija për të bërat procesin që ju thash, kërkon vetëm një gjë, kërkon kontinuitet, kërkon mediokritet, kërkon rutin, kërkon të njëjtën gjë që në terma të tjera, ose në një term të vetëm, quhet siguri. Do të thotë, unë e kam thënë edhe herë tjetër dhe ndoshta më shkeq kuptuar, fëmijët nuk kanë nevojë për dashuri. Atë dashurinë të rriturit ta mbajnë për vete, me emocionet, me vertikalet, gropat që bën. Fëmijët duan vizën e drejtë, janë si perla, kur krijohet gjuha, fonema gjuhës që krijon qenien në këtë rrënjën e gjuhës, I ngjan si grimca e vogël e rërës në fund të detit ku del një bie një foton drite për një kohë shumë të gjatë, asgjë s'lëviz në koloid, në mënyrë që të kristalizohet, të kapet drita, të kyçet drita dhe të bëhet kristal I parë. Identikisht kështu është qenia njerëzore. Mirpo, imagjinoni në një shekull se sa herë është të lovitur fundi detit, ndërkohë që të gjitha qënjet, të gjithë brezi I tanishëm, nga 90-a, vitet 80 që ishin, e dim të gjithë, pastaj 90-a, jemi në 2014-ën, këta të gjithë këta fëmijë janë bërë 20 vjeç, dhe ne kërkojmë që ata të kenë forcë, kurajo, t'ja dalin jetës, si që ja dalin jetës gjithë njerëzit në globë, dhe ne kemi nevojë që ata t'ja dalin jetës, edhe këta që kanë lidhur tani, edhe ata që janë 5 vjeç tani, atëherë duhet mendoj një pediatër, si unë, I cili bën sa bën në kohën e vetë, në punën e vetë, në kohën kur të gjithë zbresin në qytet, neve pediatri duhet bëjmë detyrën, atëherë unë them që të kthehem mbrapsht nga Tirana të shkoj atje, të bëj edhe ca punë atje, dhe në atë eksperiencën e madhe atje, edhe lumturohesh, edhe jemi fat, po edhe smuresh. Dhe kur smures, pastaj ca kolegë si puna ime, di kur ju thonë që shikoti si ke 3 muaj jetë ke, harroje, mbas 6 muajsh prandaj bjeri mbrapa. Dhe në këtë moment kur të thonë kështu, atëherë ti kyçesh në shtëpi, dhe çfarë bën?
Bën atë gjë që bën një pediatër, pak lumturista normal, pak aventurier, qëllon që fillon të merresh dhe të mendosh, të bësh gjëra që mund t'i bësh ulur dhe në krevat. Pak a shumë është ajo që unë bëra. Po të le të vazhdojmë një çik këtu. Këtu jemi në një fshat, quhet mos gaboj, quhet Nang, diku anë nga Jamun, unë jam nga Kolesiani Kuksit, nuk e besoj që ju e dini nga bie Kolesiani, sepse të gjithë ne nuk e njohim shumë mirë historinë e lidhjes Prizrenit, po është diku në male shumë të larta. Dhe këto gratë janë atje, janë të njëjtat gra, këto gra që janë pa shkollë, u bën infermiere, mjeke dhe i shërbyen fëmijëve. Për të rindërtuar atë që u prish nga koha e familjes Keçi. Për ta bërë këtë gjë shumë e vështirë dhe shumë shpejt, atje kupton që nuk ja del dot vetëm e gratë, se gratë që t'jen mama, duhet marrin letë e burri. Atëherë duhet fillosh t'ja marrësh nga krahët dhe t'i drejtohesh traditës. Dhe për të vajtur këtë tradita, duhet të kuptosh pak se si ka funksionuar dikur shoqëria jonë, gjyshrit, dhe unë i kërkova ndihmë këtij zotrisë këtu. Ky zotri është një zotri nga Gruda. Ajo arma që ka në prehër, mua nuk më trëm shumë sepse në atë kohë burrat nuk e mbanin armën për treguar që të vrasin. E mbanin armën për treguar shkallën e personalitetit të tyre dhe trimat nuk e preknin armën pa arsye. Nëse e preknin, e shkreptin. Ka ndryshuar pak kohën. Këta janë burrat e sotën, do të thotë pasardhësit e zotrisë nga Gruda, me të cilët unë edhe miqtë e mi dhe shumë të tjerë gjetën zgjidhjen për të ndihmuar ato gratë e sotme të Marubit në për periferit, në për situata shumë vështira, dhe më besoni, po t'i gërmosh thellë, do me thënë t'ju flasësh me zëmër në dorë, duke i respektuar fort të këta burra, e rigjen atë që ishte më e mira në traditën shqiptare. Dhe unë ju dëshmoj fort për këtë. Kjo fraktura e madhe dhe këtu do doja të të ndalim, kisha shumë fuqi fjale dhe intelektuale për ta bërë. Dëgjoni, këto janë disa gurë varesh, të cilat unë i gjeta merri një zotri nga Malizi, një shqiptarët e Malizi, Sokol Gjuraj, një apasionant, për 20 vjetë kështë e bërë një botim nga të studimet për kulturën lokale, një studim mrekullueshëm për Malizinë e Madhe. Ndër të tjera, në këtë studim kishte edhe këto dëshmi që janë gurët e vareve të parëve tanë. Unë këto ja usolla për të parë ju në reflektimin tuaj atë emocion që të sjell grafikisht estetika e kësaj grafike, estetika e kësaj gjuhe dhe sa mira vjet më parë ka ndodhur kjo, jo, nuk janë mira vjet, janë dje, janë shumë pak. Dhe janë zona në të cilat për këto 100 vjeçin e fundit, ose 200 vjeçin e fundit, ose 500 vjeçin e fundit, koha ka ecur shumë ngadalë. Në kuptimin e trafikimit të kulturave të hapjes, ashtu si që ka ndodhur me zonat urbane, në cilat lëvizje, tregtia, zhvillimi, qytetrimi, erdhi më shpejt, shumë dëshmi u zhdukën për fatkeq, por ditë ju them një gjë, me që prej kaq kohësh merren me etnografi, këto janë simbolet e njëjta që unë i gjej edhe në kostume. Etnografët, miqtë akademisë, më shpjegojnë që kostumet tona dikur ishin të bardha. Pastaj, shumë vonë, kur ndorën ngjyrat u shtua tregu, filluan ngjyrat e anilinës të jenë në përdorim, morën ngjyra dhe këto objekt, këto figura, këto simbole, këtë tekst, që më parë ishte në gur dhe në dru, u transferua në kostumografi. Mund të ketë pasur dhe arsye të tjera, por pak a shumë kjo është ajo që gjejmë në këto qindra vjet të fundit. Ja u tregova këto, sepse do t'ju tregoj ca gjëra tjera mbrapa që këto që thash ti vërtetoni. Shikoni këtë kostum. Ky është krimi i parë që unë kam bërë. E gjeta në rrugë, binte shik. Edhe ai zotria, i them, çfarë bën këtu? Çeke këtë, po e shesta. Tash po ma shik mu. Sa lek, kaq lek. Tash dëgjoj, s'kam kaq lek, po gjithë lekët që kam kaq ti jap. Ma jep, po tha ta jap. E mora fesin, të lagur me balt. Më thoni, duhet ta kisha lënë fesin atje? Nuk duhet ta kisha lënë. Atëherë mora këtë kostum. Është një kostum që vjen nga Malizia e Madhe, atje ku Sokoli ka bërë studimin.
Unë do doja që shumë nga ju dhe shumë të tjerë si ju të vizitojnë ato pak muzeumin që kemi, ato pak koleksionin që kemi, në mënyrë që ti shijoni, për të mbushur atë gropën e madhe që Roberti në fjallën e ti e quajti munges identiteti, dhe mungesa identitetit është një identitet, po harresa identitetit është një identitet edhe më I shprishur se sa mungesa e harruar e një identiteti. Atëhere, ja një kostum tjetër, dhe këtë kostumin ja të regova sepse është nga Luma, dhe nga është Thoni Matu, se kam një urti matë, dhe për fatë keqë kam lindur në Tiranë. Por, ky është kostumi I Lumës që dhe këtë kostumin ja të regova sepse një nga kushurinte mi dhe brezit I meti, më ka të reguar një episod nga familja, jo nga këto historit me mëdha patriotike me luftra që bën shpia, po, Më ka të reguar që në shpinë tonë, pas ka qenë një grua, një tip halle gjaxheshe, nga këto që ngelen pa martuar dhe mbeten në fis, e pa shkollë. Dhe thot ai, kur isha unë I vogël, ajo na mësonte përmendësh lulet e verës, të naimit, edhe poezitë e mjedës, në kolesian. E dini, mjedën e kançme është hana, kur del me zana, e në tokë me I driqë përdahet, e ytë që ndrisin, e shtisin qjellë janë bukur faret. Kjo gruaja pa shkollë, I mëson të fëmijët. Dhe unë e adhuroj dhe shikoni po ju bëj një provokim. Në atë punë që unë bëj me cilën merem, këtë jelekt kësaj gruaje të fisit, e kam vendosur këtu dhe artistët e akademisë të arteve më thonë që ky është art I pastrofovist në majën e vetë më të lartë. Ata e thonë dhe unë e pëlqekur e thonë. Ky është një kostum tjetër I asimetrisë, të hasit, I cili meriton të gjithë vëmendjen e Akademive Pariziane për modernitetin që ka. Këto janë instalacione me cilat merret, me cilat unë dua, që ato nanat e sotme të Marubit dhe qytetarët e tjerë dhe familjet e tjera dhe ne të gjithë bashkë të rikujtohemi si kemi qënë, dhe pa bërë asnjë marri supremacie mbi origjinën, mbi lashtësinë, por të jemi koshient për atë që jemi, sepse nuk mundet të mësojmë nga kultura europiane, të shkojmë në Europë, të bëhemi modern, nuk mund të bëhemi asgjë, nëse nuk fillojmë të respektojmë dhe të njohim tërë suonon e gjuhës shqipe, që në moshë të vogël dhe fëmijët tanë të kësaj trashëgimie. Mune, këto janë pjesë të marrive të mija të restaurimit me orë të tëra 6 cm, po për një invalid më besoni është një, ky është një rezultat, e pranoj që është qik arrogant, por dua t'ju tregoj atyre që shkojnë jashtë dhe thonë, ndeje, po ata kanë, se kanë katedrale, kanë kryevepra, kanë moderne, dhe unë ju them, shikoni, e doni si ndeje kulturën shqiptare, ja ku është. Dhe në fund fare, po du me I kalu këto, këtu jemi në Berat, ke pjesa ime nga mamaja dhe për gjitha ta që janë nga Berati, është një krye qëndër mesjetare e artit jashtëzakonshëm. Këtu jemi ke hasi, që këtë e sola për t'ju kujtuar ato varezat që ju thash. Kjo është një grua shkodre dhe kam vendosur këtu për t'ju thënë që bukuria e kostumeve e ka femrën brënda dhe pa e pasur gruan veshur. Shikoni, shikoni more sa e bukur që është. Kjo e cën nga dalë, do me thënë, unë e bëj krimin pa dashje. Këtu jemi gjithashtu në Berat, në hanëmet e Beratit. Janë kostume që I përkasin në shekullit 19, këtu jemi në Elbasani, është quajtur kostum shqiptar, I cili në origjinë nuk është shqiptar, por perfeksioni është absolutisht shqiptar, dhe vendi I origjinës nuk dihet. Ne e kemi sjellë, këtu jemi në Shkodër, në rreth vitit 1916, dhe këtu ju kam sjellë një dëshmi dhe një ftesë për një dhuratë, do thotë, Shqipëria e flakur në plera, Shqipëria e flakur në
në rënoja. Këto janë detajet o dhe etnografike që ne kemi ndërtuar me copat e flakurat e Shqipërisë. Që do të thotë, copat tavane, sharkada, kolonada, një pjesë të cilave të shpisë të Luigi Gurakuqit, një nga figurat e rëndësishme të historisë kombëtare shqiptare në Shkodër, 207 vjeçare, shtëpia e shprishur para 2 vjetësh, dhe këto ishin beturina që lagjexhit i kanë hequr nga Ruspa, me cilën në shëmbur, që është e vizitueshme falas për qytetarët, për të kujtuar se si i kanë pasur shtëpit, dhe ndoshta fillojnë për një ambicie pozitive të rindërtojnë prapë ashtu siç kanë qenë. Shumë faleminderit.